ora e parë për sezonin e ri të dimrit ka rënë në zonat malore të Republikës së Kosovës. Sasia e saj ka shkuar deri në 10 cm. Acari i lartë që mbretroi gjatë ditës e djeshme në disa vende të Kosovës, ka shkaktuar ngrica në rrugët e Brezovicës, kryesisht në rrugën që të dërgon për në resortin e skijimit. Këtyre ngricave nuk i shpëtoi lehtë shoferi pronari i veturës Shkoda, i cili fatmirësisht shpëtoi nga ndonjë fatkeqësi. Se ky shofer dhe makina kanë kaluar pa pasoja, njoftoi Brezovica Info.